Kjo është gjendja aktuale në rrugën Cendugolli në Ferizaj. Në këtë rrugë, sipas banorëve, ka mbi 10 jetë që nuk është intervenuar. Banorët, por edhe vozitësit, thonë se kanë shumë vështërsi, pasi janë krijuar gropa të mëdha dhe pusetat janë të hapura. Jetën e vështërë shumë, se plus një madhë, livizit e kere janë të mëdhoja, rëzë kemi thmive është, edhe plus këto në, me hymjet që i kanë lonë këta në vështërësan shumë, se s'kem që shme hi. Vjenë musafiri, me kertë mirë, s'ka ku me hi, se është tropi shumë i nartë. Po shtira, se për ditë e frekventojmë këtë rrugë, grupa, kërët po dëmtohen, toksat i morrin, mirë mbojtën se mbojnë, edhe kështu që po kemë probleme. Në komunë premtojnë se shumë shpejt do të tenderohet projekti. Jemi në fazën e fundit të hartimit të këtij projekti dhe besoj që çështja e ditës është që fillon procedura për tenderimin e këtij, ritenderimin e këtij projekti që dhe besoj që shumë shpejt edhe do të asfaltohet kjo rrugë. Opozita në Ferizaj akuzon komunën për planifikim të dobët. E këto që kanë ngecë me vitet të tëra janë të gjitha si pasoj e një planifikimi të dobët, qoftë në menaxhimin e paras publike, qoftë edhe në projektin si projekt që nuk janë para pa pengesat që mund të dalin gjatë implementimit të asaj pune. Banorët kërkojnë që sa më parë të intervenohet në këtë rrugë dhe që të krijohen kushte më të mira infrastrukturore.